Kur s'dim që thonë... Çfarë surprizit ki bo, motra? Po, vllai. Po, shës. Ka kishte që do të paket? Erdhi më solli sot. Është... Ka marrëdhënie me zogjtë dhe Sabina. Sniper, sniper, Sabina, po. Pra, ai është në autobus. Le të vazhdojë. Po pse, po pse më trajton kështu? Unë jam shoku mirë. Jam shoku mirë, pse më trajton kështu? Je. Është... Drink, drink. Ka gjithë, ka gjithë, ka të shkoj mena, bravo të shoh. Është aty ku duhet, niveli i lartë. Po, duhet të vijmë. Tani kur të pyesin mu kë ke, punëtorin më të mirë në ekip. Ka vërdas, ja ku. Më pesha, po do më kot. Ky dhe mas këtij jam unë. A jam mas teje unë, Bruda? Maja mos ja trego kujt. Mas teje jam unë. Unë ti pasari. Pse a thumi ashtu fansat a? Që fansat me e, me e. Ja, i thua, ty. Po jo, këtë mos ta thuaj se i ulet sheqeri. Je me diabet apo jo? Jo, jo. I ulet sheqeri, po kundita. Fansat a thumi ashtu fansat me e. Fansat. Me e, me e, Janë shtuar, janë shtuar. Po përshëndeti fansat aty, përshëndeti fansat. E po thoni fjalë të ursuja, o ju marrsh atë liga tuja. Ju ka një defekt që do një pancën në mundis. Po të Sa të vinë dritat e lokalit, Oseno? Sa vinë dritat e lokalit? Po më të s'kam pa. Sa vinë? Si kam bëgu? Nuk është defekt. Sa kanë të tërë Oliri tani? Sa kanë të tërë tani? Ai është, ai është të jesh lojal. Më kupton? Që gjuhën e biznesi. Vogëlsia e shpirtit tek një njeri është fenomen që ta jep për diçka ai lart. Nuk ja jep çdo kujt. Më kupton? Fjalë e urtë Bushi Big Brother. Bushi Big Brother. Pik. Okej. E, kështu, kështu. S'ka nërë për asanët. Hanëm diçka se gjithë dita. S'ko keq për. Ku janë bushat? O busha prej natë? Nisë një... A porosin. Nisë porosin prej natë. Bruda! Nisë prej natë. Në vërtet? E kemi tavolinën. Kush do të cigare? Tak, si dhe të mirë aty, hajde. Po. Edhe çakmak, me gjithë çmimi. Dërish më herë, po. Da. Urdhë, ec. Vërda. Ma zrit më llafë. Për të betën. Baj bitën. Baj bitën. Ma kujtove, se më kishte ik. Baj bitën. Të vijon zyra, të fut një gësher. Gësher, më gësher. Faleminderit, dhe dhënë të dëshirave. Sa ishte nis, pa i thonë fare. Erdhën brioshat. Sa ishte Po, thonë. po erdhën kroasantat këto direkt lutem. Edhe cigare. Brigadier. Edhe cigare, po erdhën mirë do ishte. Hap vend, të lutem, të lutem. Se në hap vend. Ti e du. E di që avin unë këtu e shumë që ka bërë. Normalisht apo? Bombone. E, normalisht. Është Bajron. Dihet ku është energjia. Aty Madje, është. madje ka dëgjuar edhe ca gjëra së fundmi dhe e shtojnë akoma më shumë këtë dëshirën për të bërë këto. Olsena. Jo, s'jam të folë. Në gjulla po mos është e intrige e rrollës e këtyre njerëzve. Cilëve më? S'ka rëndësi. S'ka rëndësi se merr vetëm mend. Se mos ishte vendi Juelës ky more. Jo, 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 nuk është të kjo pjesë ish. Nuk është Tona pjesa keni jote, vendin, s'është pjesa jote. gjithë cili kena ka vendin e vetë. Ti, këto Ka ju bolla e aty. vende. Ka bo. Se mos, ty s'ta zë vendin kush. Fjalët e liga, Je pas e vendosur. gojët e liga, thonë që atë të dashur ne ke insinuar për karrierë. Po. Jo Seno, gojët e liga. Zakonisht Morseno që ta dish ti në këtë industrinë tonë i dashuri edhe e dashura veç prishin punë. Opa, çën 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 çën. E vërtetë. Se krijojnë atë idenë, a, i, a, u, t'i futem këtij muhabeti tani, I... Shiko, çfarë do dhe industri? apo jo Stine? Unë mendoj ndryshe, se unë e kam, dhe s'më ka prishur punë. Po jo, jo. Vetëm që më ka lënë pa punë, fare. A, jo, s'prishin punë hiç, ë? S'prishin punë. Quhet, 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 quhet. Quhet, prap, duhet me gjetë një balancë. Pra dhe po të them, pra. Jo, unë e kam artiste, e kam artiste dhe është... Kur je nga e njëjta botë, është pak më ndryshe. Bushi!